Përshëndetje artist Zigjil, ja ku jemi përsëri në pjesë e tretë e emisionit Art me Kostën, por tani unë do punoj disa punim plastelin. E nuk do të bëj vetëm. Pse ti bëj vetëm? Përdesë një vajzë na ka dërguar një video aq të bukur, edhe ne e pam, por do ta shikoni pak edhe ju se cila është ajo, përpara se ta ftoj këtu në studio. Unë që Manja, Trushani, jam 10 vjeqe, jam në klasën e 4. Mua më përqen të pikturoj dhe kam dëshirë të marrë pjesë në emisionin Art me Kostën. Ja, pra video si që pat, ishte vajza ka ardhur këtu, unë e ftoj të vinë studio, shpejt, misë erdhe. Kë turpë, hajde, hajde të t'kem t'u anash. Kë ardhin karkuar, e? Po. A thosh pak dhe emri të një mirë? Unë që e Manja Tërshani. Anja Tërshani, Anja sa vjeqe ti? 10. Me gishta, 10 gishta ti? Po. Qa klasë e biti është? 4, 5, 6? Në klasën e 4. Në klasë 4, e ka që i gjatë që jetim? Po. Apo ke këtë në qokoladat e? Për vetëri u zjatë shumë me mbërësirë, apo... Viteri ka luj, ka një mujë gati të shqipë? Po. Për që viteri, të sotë e dhurat bukur? Shumë. Qa të sotë, bojra? Më solën orë, edhe bojra. Po bojrat kryesore, a bojrat do me. Bojrat pikturore, se shohi ka arë me qanë me vete, ja ti nxjerim, ti trokem pak ti shohi në djetë fmit. Shohet me te lajët madhe ke bërë të pranverën. Apo vjeshtë ashtë, ja? Pranvera. Po ti që në gjurë portokalli kjo poshtë dhe që vjeshtë, e? Po. Me gjithë që i shilësh pranvera, që konë nësa bukre ka bërë. Atë që them gjithmonë, punoni, mos kini frikë, si që ka bërë dhe Anja, me gishta ka bërë gjithë lullet u sipër. Do përthënë, njëros për para vendosë trungën e pemës, më të avizatosh, ka metoda dyshe, se shpesh e kejnë vështirë të bëjnë një trungë peme. E shumë finë bëjnë gabim, e bëjnë trungën poshë, e bëjnë të trash, e si bëjnë 5 dekë dvogla. I ke para të që bëjnë shumë, kërë e ndinë, si ka mësuar gabim që në kopësht. Jo se keni vështirë për të bërë pemën, çfarë bëni? Një ide për shkakun. Vendosni dorën ke letra deri këtu vizatojeni, hapni gishtat. Këto janë degët. Se ta ka dorën e vogël. Jo dorën time, është e madhe. Kjo është shkruar tjetër. Kjo është i perëndim, ë? Po. Shumë i bukur. Shikoj se do punosh prapë te kjo apo e ke mbaruar? E kam mbaruar. E ke mbaruar. Të them një discount. Po. Drita e kësaj. Kur bie tek pema, nuk ndriçon pak. Mund ta bësh me gjurmë portokalli. Jo, mund ta bësh kështu. I ka rash kurtë. I ka bë. Gjurmë portokalli se të verdh, siç është drita e hënës. Ose këtu e punon sipër nga një krah vetëm. Nga sipër për shkak, vista hall, aty ku ndryshojnë degët, jo gjithandej. Po. Okej. Do ndryshoj, do shikosh vetë. Po. Sa pëlqen kanë lulet? Po, më pëlqen. Shumë gjëra të bukura ke përdorur. Sikur sa burr ka dal? Shumë e bukur. Bravo. Këmë bërë edhe këtë. Që në sa bukur e në to, nga këto lullit besoj të ditë i kam parë. Se i fryrin ditë, sa shofin fëmijë të lullit, i fryrin me vrapje të ikin ato. Pa. Si push që të ngrenë lartë. Por ta dini ju, e di me qëfare ka realizuar këto? Asi se di, e? Nuk e di. Ja, me një kryes e veshësh, me boj edhe fillon me vendosin si, për mos se gjesht një fort shumë, se po gjesht të fort, hapet bojarë dhe gjarë nga të boshtë, në mes. Letë, sa të lejë i bojën. E kupton me ti gabimin në disa vënde? Po, e kam... Kure ke gjesht një fort që të ngell, ngell rreth dhe gjarë nga të civiz, kure gjesht një fort, nësa kure vendosim letë, atë e duke topi më mire, merë bojën më tepër si bojë. Po, kam bërë dhe këtë? Edhe këtë që bëm në emision e kaluar. E shikon disa bukur duket. Është shumë e thjeshtë. Do në që si merë një letër me ngjyrë, vendosë e rrëthe qarë ngjyrët, edhe satelitët. Shikoni bufin sa burka dalë. Parë dhe një du të vizatoni gjithmonë, bazë dhe vizatim, gjithmonë vizatoni me laps, pas taj fillon ngjyrosne, apo jo? Pa. Edhe e fundit. Edhe kjoj peshku i egrë, e peshku i butë, shikoni si është? Nuk e bërë me letër të bardë, që do të ditë që ngjyrët më të bukur. E, po, shma... Sprish pun. Do ato topa mund t'i bësh të bardha. Po qoftë se përdorim letrën në këtë rast, siç e kemi këtu, përdorim letra e bardhë, po ka punë më shumë se të ngjyrosë të gjitha dhe sfondi, edhe deti. Po. Nëse kur e përdorim kështu e kemi më thjesht. Domethënë nga peshku i butë që është ky i bukur, ta mërzitet ai hap gojën e bëhet peshku i egër.
Shiko si bëhet, do me të palosur letën mes. Shumë bukur ajo. Ska më. Ja. Ska më, i mbaruam, kaq kishë. Ti atë në shtëpi, vendose ti anë se kemi kollat i mash pastaj kur tikesh. Nga kafshë pyllë çat pëlqen? Gjirafa. Pëlqen gjirafa shumë, a? Po. Ke parë ndonjë gjirafë, ke shkuar ashtu? Ja, vetëm në video. Vetëm video ke parë. Ato parcelet se keni dëgjuar të që ishte njëri që shkoi, s'kishte parë gjë kafshë të egra. Edhe tregonte shokëve vetë se kishin parë asnjëherë kafshë, edhe vajta safari, tha kishte kafshë të egra atje. Po ç'a kafshë kishte, tha? Se ky njihte vetëm gomaren atje në fshat Prishtinë. Njihte kafshë tjetër. Po kishte luanë, po ç'është luanë, tha? Nuk e njohim ne, tha. Si njihte luanë ju, tha? Si gomare, tha? Po ka flokë sipër kokës, tha. Kishte edhe zebra, po zebra si ishte, tha? Po si gomare, tha, po ishte me bizhame. Kishte gjirafë, po gjirafë si ishte, si gomare, tha, po me qafë gjatë. Që ne bëmi gomar me qafë gjatë në të atërë. Pa umur kohë fillojnë mija nga punë dhe gjithë fillë po presi të fillojnë misionin. Dhe ma thane, misionin ke filluar dhe po të fillojnë se shdo bëmi me plastelin. Me që Anja i ka dëshirë shumë që të bëmi diçka për shumë nga gjungla edhe i pëlqen gjirafa. Ta bëmi me gjirafë me plastelin? Pa. Si do ta bëmi? Në mënyrë më thjeshtë. Se po e bëmë vështirë, s'ka për ta bërë asgjë. Do më shajnë dhe prindrit e kalamajt, ta bërë të vështirë. Apo jo? Ta bëjmë në mënyrë më të thjeshtë. Si do bëjmë? Për shembull, xhirafa është e verdhë? Po. Unë kam edhe të verdhë, su kam nga kjo verdha më errët. Por le të përdorim të verdhën që është më e hapur. Për shembull, një pjesë ta heqim. Plastelina, unë kam shpjeguar gjithmonë janë tre format që bëjmë. I ditë cilat janë format? Me të cilat e mund të krijojmë çdo gjë. Një është rrethi. Rrethori. Mos është topi? Po. Nga topi? Në... është pitja? Po. Ose pizza, ose byreku, kush pëlqen më shumë? Pizza. Pite, me qatë pëlqen pitja ti? Me gjizë. Me gjizë, pite me gjizë. Kështu që nëna që po të shiko, kush e po më njërë, mami o nëna? Nëna. Nëna, nëna, pite me gjizë, porosia u dha gati, apo jo? Po. Kështu kur shkon shpi, pite dhe të gati. Po. Iku kjo formë. Forma tretë është? Shirit? Salsiqa. Në me thënë, tre format i kemi thënë dhe i themë për sëri dhe dua që ti mësojnë të gjithë mita kemë parqyshme. To tre format në mund kërëmë shdoj gjë. Në me thënë, topi një, topi si kryohet. Duke rëtulluar copën e plasilinës në dorë. Rëtullojmë tu dhe kryohet. Sa më shumë të rëtullojmë plasilinës të dorë, gjithë do plasariti që ka, shikoj që ka të këtu? Këto është duken. Po kur është plaselina mirë? Si se plaselinës, kur e shikon të ndukja nuk mund të hapësht, ti thush të ti shqitë se ti maja pak të hapë të shofë që ka brënda. Se si është, s'ta e pej, se po u hapë nga qesja, ja, se zakonisht shikos që i ruaj unë, në kjo se s'keni qesja, shikos që i ruaj. Leta lumini në shpi keni djetë. Po. Kur pjek mami ke shpia e vendosë i prati ke furë. Po. Që mos i digjet bjureku, ose pula. Po kështu këto i mbajmë ne që të ruhet, sepse po ta vendosim me letër, ta përsëritim me letër, ajo lloj yndyre që ka plastelina si vaj që është, e thith letra edhe prishet. Nuk na bën punë fare. Kështu që i mbajmë këtu të jenë buta. Po. Po kur është dimër këto plastelina që janë profesionale këto forcohen. Po. Duke matur në dorë, provoje. Është fort, a? Po, shumë fort. Mos më shaj. Të thua se do më lodhësh dorës, ti je zbutë. Ja, ja. Ja provoj të tjetrën si është. Është me butë, se bajta në dorë. Sa më shumë ta bandi në dorë, e sigur mos të lëvizni fare, ta bandi kështu, ajo do zbutet dhe mund të krijoni pastaj punimet e juaja. Tani, si do bëjmë xhirafën? Do të ndihmosh ti mund të bëjmë xhirafat? Po. Atë si do ta bëjmë xhirafën? Ti spostojmë pak këto këtu. Xhirafa ka gjithë ngjyrat, ka dhe roz, ka dhe bardh, ka dhe kafe, ka edhe këto që përdorim ne. Kruecet e dhomës. Nëse ti përdore kruecet e veshëve për të bërë pikturën, ne përdorim kruecet e dhëmbëve. Për të fiksuar pjesët e ndryshme të plastelinës. Për shembull, në këtë rast që do bëjmë ne është e madhe, është më e vogël. Mund bëjmë trupin, si mund ta bëjmë? Domethënë, na duhet dije se do bëjmë trupin dhe këmbët. Do bëjmë gjëra fulur se ajo për të ndërt. Për të ndërtuar nuk rrin dot. Si vendos, ta bëjmë pa hulur nëse. Po. Para thash ta bëjmë më të thjeshtë, se po e bëra të vështirë, një gjirafë e cila qëndron në këmbë, duke përdorur të shkopa, duke i veshur plastelinë. Do duhet shumë kohë, s'ta deri misioni për ta bërë. Po. Edhe do mshajmë prindë, do na lodhë kalamajt, edhe ne bashkë se fëmijët do thotë, "Xhaxhi Piktori, unë e dua plastelinën, e dua të bëj xhirafën, apo jo?" Po. Kështu që mënyra më e thjeshtë kush është? E zbusim.
dhe do ta filloj pak si topun dhe duhet ta shndëroj, ti do bësh kokën, unë do bëj trupin. Okej. Në rregull? Po. Kemi këtu. Për shkak si e bëjmë? Dora që si qëndron. Nuk e bëj këtu. Mhm. E bëj pak skic, nga që duhet t'jap si ta bëj si piramid. Po. Që të bëj qaf trup ti bëjmë një. Pa u lodh. Po. Shiko këtu. Me kujdes. Këtë pjesë do për shkakun e shtyp. Që të qëndroj. U bë si piramid. Po. Mund ta shtyp edhe pak më shumë. Ta bëjmë pak më të gjatë. Do ta zgjasim pak. Shiko si doli? Pa. Po, çfarë do bëjmë? Për shembull, që t'i vëjmë pjesë kokës, ta duhet edhe këto shkopat. Kështu që këto këtu, do ta bëjmë kokën veç. Ti po e bën atë pjesë kokës? Pa. Ta shikoj pak. Mund të jetë pak e madhe, se kjo do vendosit këtu. E bëjmë pak më të vogël. Plastilini ka shumë të thjeshtë. Heqim një copë e vendosim këtu. Meri këtu, më bëjmë salqiqet gjatë. Në më thënë këtu që bëjmë kokën, da bëjmë trumbullakët. Po. Një mos t'japim shumë forma, se thamë da bëjmë më thjeshtë. Në më thënë duke dhëmë të rumbullakosin këtu, qiko si doli koka, në më thënë dhe da vendosim të lartë. Kjo nuk qëndronë. Në da vendosim unë nuk doli. Jo. Me kujdes mund të tri kajqë, po ta marrë që vete pasaj kjo s'ka për ndihë. Do prishet. Do prishet. Shqy që si që kemi këtu, kokën më t'alim kajtë madhë, më t'a bëjmë të vogël. Si të duke t'u, e shikoj njërë? Si për gjirafën? Besë se është mjaftuarshëm. Është mjaftuarshëm. Atëre, po lejmë me kaqë. Do marrë pak edhe plastilinë në kafe unë këtu. Se duhet t'i bëjmë edhe pjesën tjetër që kemi me këmbët edhe ato topat që ka. Shikoj se plastilinë të është me qese. Për para si t'i ngjisim, të topat, duhet marrë pak plastilin e bardhë. Dhe qëfar do të bëjë këtu? Vendosim pjesën e gojës. Pjesën e gojës. Dhe ta bëjmë kokën për parë, ta përfundojmë kokën. Atëre, marrë plastilin e bardhë, e bëjë si top, me kujdes, dhe e shtypë, si pita. Dhe vendosu, në pa problem. Shikon si ku vendosu? Atëre, këtu ku vendosu, qëfar përdorim dhe? Mund të përdorim edhe lapsin për t'i bërë dy vrimat të kunda. Pa. Në regull? Atëherë mund t'a shty pak të këtu unë, ti t'i pjesa kokës, e dhe pjesa këtu, do vendosit qafa, do vendosit tuj që është. Me të barë, do përdorim pak e të zezën, që kam këtu unë. Tapim me kujdes, marrë me kërëshonë se. Sen, si të izolura. Kjo se në ujten mjetet, qa përdorim ne? Mjetet plastike. Pa. Edhe lukë pirunë. Edhe thik ato që bëjmë partë janë në bërsilat, plastiket, edhe dhe përdorim këto raste. Pa. Tani, të zezën e kemi këtu. Qfarë do bëjmë me të zezë? Unë do vazhdoj përsëri me të bardhë këtu, edhe pak ndoshtë do mduhet e pak e bardhë tjetër. Do mduhet edhe pak rozë. Me rozë qa do bëjmë? Veshët. A, bravo. I bëjmë veshët dhe ngjyrozë, do me thënë, bëjmë topin për para, ta bëjmë edhe këtu topin, edhe ta bëjmë si salqiqe. Ti japim formën e salqiqes, me thikën plastike që kemi këtu, e ndajmë mes. Pa. Si ti kemi dy pjesë të barabarta, do me thënë, do bëjmë të pjesë të barabarta, si e duam në këta? E duam me maj? Veshën? Po, me pak maj. Me pak maj, sepse do vendosë të tuanash. Pa. Dhe e shtypim pak. Shiko si doli? Pa. Bëjmë një këtu, bëjmë edhe tjetërin, do me thënë. E kemi të shtypur, e bëjmë pak më djatë, i bëjmë majën, veshët, tu e shtypim, edhe pak më të shtypur. Edhe mundohet i kemi të dy e një loj, shiko? Pa. I kemi dy veshët, i kemi një loj, iku kjo. Qëfar të përdorim tjetër? Do me thënë me këto shkopat, mund të përdorim për sëri. Tu. Do bëjmë sytë. Pa. Ta bëti të si salqiqe pak? Dretimi, shiko si e bëjmë? Pa, duhet. Edhe ndajmë mes. Mundësisht, se dhe me dorë, shiko, dy topa.
No, kur kemi të dy gishtat, dalëm kush është i madh, kush më i vogël. Edhe i dalë unë, po thuj si kam bërë një lloj. Kjo është pak më i madh, s'prish punë. Do marr pak të zezë. E njëta që do bëte tek e zeza. Nja provoj t'i ta bësh ti. Me zezë. Bëj pak se salqiqe dhe ndajnë mes edhe bëj dy topat vegjel. Ndërme plastike. A, bravo. Me thikën plastike. Pra ndaj themo që do thikën plastike i mbajmë, i ruajmë. Mos përdojmë thika ta mamë, se do thotë mamë i shqipë pas tajnë aprishe thikën. A bërë me i ndyrë, se plastilina ka një loj ndyre. Ja një loj? Sprish po? Pa. Vendosje aty. Ate, vendosje këtu? Që ti shohim pak edhe fëmijët, i kemi këtu në... Si i marim sytë? I kemi të këtu? Të barën dhe i ngjeshëm, po. Iku një sy. E tjetër sa kullan gjitën? Po. Dhe qëfar bëjmë? Si që kemi këtu për shumë, i vendosim këtu lartë. Po. Një këtu, një këtu. Ti kemi këtu më të... I vendosim dhe veshë këtu anash? Po. I vendosim dhe veshën tjetër? Më po? Mere, ti kemi një lojë. Unë do marrë pak në gjyrën kafe. Në gjë kemi. Në dy topa. Një top, në dy topa. Atëherë. Andajmë në mesë. Vëllë pak e gjata dollën. E shkurtojmë, të kemi një lojë. Vendosim të gjatësi. Edhe e thyëm edhe këtë. Dhe qëfar bëjë? E marrë të topin këtu, merë tjetërën të. Ngullën mes. Bravo. Si që kemi kokën këtu, të që veshët e ndoshtë janë gjithë pak më lartë, në pak më anash. Një këtu, një këtu. Edhe e ngullën të lartë. Më për e ngullë parën ti. Ka. Ti të ndi në timin. A, aty. Edhe pak, ngullë. Edhe pak akoma. Nga dole koka gjirafës. Sa e bukur doli? Me anjen e bëm, edhe syt, edhe ato. Tani, këtë të vendosim këtu. Qëfar duham akoma? Me të verdhen, do bëjmë një salqiqe djatë. Edhe unë do bëjmë një tjetër. Minë se kishim këtu topin i kështë e bërë ti për para, po së në prishpo. Unë do marrë pa kafe, anjen, dhe dua. Bëjt topat vegjit, edhe duhet t'i vendosë vërë t'i qakë. Në ta zbukuroj, në një shtyp. Shikon, e mbaj këtu me dorë. E bëj top, e shtyp, edhe e bëj këtu. Që t'japim gjirafës ato që ka format e veta. Njolat e veta. Që është me njolla kafe, apo jo? Po. Me kujdes. Në e bëjmë vërë t'i qakë, pa mërësi se ne do vendosim edhe këmbët. Po. Do bësh disati? Vazhdo t'i tash. Të voglë njitit. Unë do bëj këto. Se duhet bëj dhe këmbët, si do i bëjmë këmbët? Këmbët do vendosim për para. Atëherë, do bëjmë një të gjatë. Qëko si e bërë? Të kemi këtu. Dhe, do shumë gjatësinë, dhe kuj do i vendosim, do vendosim këtu, në që këtu të riposhë, dhe me thënë, po ta mbas tu me dorë, me kam kaqë. To dojnë të kaqë. Dhe me thënë, dhe diku këtu. Kjo këtu, edhe kjo tjetra këtu. Të duhem për pjesën tjetër. Kjo tani. Dhe shtypim pa këtu. Qiko si shtypu këto? Nga poshtë, këtu të vendosim edhe pjesën e thundrave, se ka e thundrave, apo jo? Pa. Këtu tani, t'ja zgjasht pakun, t'a ngushtoj, t'a holloj, si shbëm pjesë e trupi, dhe me thënë. E shtyp këtu, edhe pjesë e poshtë nuk e shtyp. Që tjetë si shbëm, dohen si ikon. Një taj gjithë. E shtypim këtu. Për vitri, vajti një kundi? Në ngramsh. Ishe bukur ngramsh? Po, shumë bukur. Vajti ke liqeni? Po. Ku që ka liqeni, në cëriko për ngramsh? Nuk e ti. E ka nda mes të dy bashkit.
e zien kushta këtë liqenin. Kështu kam dëgjuar. Është e vërtetë apo? Apo llafi me njerëzish? Besoj. Ha, kanë që duan të gjithë se është i bukur, ëh? Po. Kemi edhe të pjesën tjetër këtu. Ne ishim për sot apo më të shkurtër. Kto. Do dy më të shkurtër, ti e ke të copa, do se to pjesë plasërinë ta zë nuk hedhim, plasërinë i ruajmë të gjitha sepse do kërim gjëra tjera. Po. Më vonë. Kto e shtypëm, një kemi gati. Atëra. Po marr pak nga kjo plasërinë, kafe, të t'i jap ty unë, më zbukuro pak. Po. Ti të zëndën, edhe unë to këmbët e pasme. Zdo lodhe mund. Apo jo. Ato të këmbët e gjata e ata shajnë, s'për vetë bajta këmbët e vogla. Me kujdes, tu e vendosim. Jo shumë, së është e voja. Jo atje, jo atje, atje e reguloj unë, e vej këto topat anash. To. Ata e bëjmë ndryshe ne. Shikon si e bëjmë? Në marrë plastikën kafe. Ta bëj edhe këtë si cilindër. Por duke qenë të rrësia që ka kjo. Në të bëjmë. Duhet edhe më tërë plastikës dhe bëj 4 të tila. Po. Tjetë dhe të ngjisim nga poshtë. Po. Kjo po thuj se përfunduam në të ne. Në më thënë, nga top e bëjmë salqiqa. Po. Kjo që metoda. Po. Edhe jemi këtu. Atëherë, fikën, si që kemi këtu, plastike. Ta kemë kolaj. Ndaj në mes njërë. Iku njëra. Ta ndaj përsëri në mes. Ta ndaj dhe të në mes? Po. Në u bën 4 copë? Po. Atere, si që kemi që trumbullakta, i regulojmë pak. Mos ta hiki. Edhe i gjisim. Vendosit e kësaj 2 ashtu... kafe? Apo i hargjove? S'kam. Tja punë? Pse i kam unë? Koti kemi të unë? Një këmbë është kjo këtu. Më bëj bëj gati këmbët. Ti e ke bërë gati, ti? Prit. Këtë të plastelin, bëjmë thundrat gati, e këtë tjetër e gati këtu. Kjo është e gjata. Nisa buka përdari, sa të montojmë, s'ka nevoj. Më bërë këtë këmbën, e të bëzik të tjetëm. Atërë, e bërë këmbën, vendosë edhe në tu. Në dy këmbët e pasme kemi gati. Edhe këmbët e para, janë gati. A, bravo. Dhe dvogla. Dvogla. Jo më dvogla se, ndaj e to. Nuk është vaja që madhe. A, shatë të vendon se të tjetra. Me kujdes, një dhe këtu më poshtë. E shtypi, e kemi gati. Ja, i kemi të gati, edhe më vendon se këtu poshtë. Në gjithë në të kolaj. Pa. Prit, se në iku. E ditë që plaselina bashkohet njëra me tjetër si ngjyra krijojnë ngjyrat që duam ne? Po. I ke provuar ndonjëherë? Do të them, nëse s'ke ngjyrën portokalli, ç'do bësh? Po. Do bashkoj të kuqen me të verdhë. Ne, të verdhën i bashkojmë. Po, pra me të verdhën, ndali portokall. Po. Tani çfarë bëj unë? Siç e kemi këtu, ta çojmë në dietë. Vendosim këtu përpara. I bashkojmë këto këtu. Edhe tjetrën këtu. Pra ta mi janë njësoj, këto janë këmbët e para. Këtu përbërinë si kur shtrirë kjo. Pa. E shullurë, me thëtë. Edhe këto këtu, si jo shtrirë. U shpira gabim unë. Këto i bashkojmë këtu njësim këtu njërë me tjetërën. Dhe... e ngullim të këtu. Dhe vendosë kokën. Dhe marim kokën, si që kemi këtu të vendosim të shikojnë të gjithë. E mos bëjmë një gabim kur e ngullim. Edhe u bë. Si duket? Shumë bukur. I qenë? Po. Do thot njëri së gjithë? Jo. As besoj, e? Në shajnë? Në besoj. Unë dojnë të realizojnë, aty është gjithë puna. Se ne prandaj bërëm të ullim mënyre, më të thjeshtë. Më bëm këmbët si cilindra i bëm, dhe me thënë si konë. Koka si top. Përdorëm dy kruajtë se dhëmë për ndosur ato brilët i ka aty. Vetë barë dhe bëmë pjesën e
fytyrës përpara, veshët rozë, sy dy topa me donë në mënyrë më e thjeshtë. Kishë më thjeshtë mënyrë se kjo? Jo. Jo. Tani, kur të ditë çka ke të bësh? Aktore. Aktore, piktore jo. Edhe piktore, po më pëlqen më shumë aktrimi. Pëlqen më shumë aktrimi, ja? Po. Çka film pëlqen më shumë në ditë? Ke ndonjë film që të preferuar që shikon gjithmonë apo? Encanto. A e pëlqen më shumë? Eh? Po. Unë të rojtë bëhesh edhe ti kur të ritës, bëhesh aktore, atë që dëshëron ti. Tani, ne kemi këtu fundi misionit, e fundi, e kemi bërë zakon që gjithë përshëndesi, bëj një përshëndetje. Kë ke dëshirë ti përshëndesish? Unë përshëndes familjen time, gjyshit e mi, klasën, po, po. Shokët e mi, edhe zyshën. Dhe, po, si dhe zyshën. Si bëtë qefi, prandaj, po. Zyshke? Si? Sa mësuse ke? Ke shumë? Një. Një ke, e po mi, atë një ke pak të përshëndesin. Po. Përshëndes dhe unë mësusen. Unë të përshëndes dhe unë gjithë shokët e tu që ketë klasës e shkollës, po gjithashtu të përshëndes të gjithë fëmijët që ndjekin emision tonë Art me Kosën, ku do që ndodhen ata, se edhe nga Amerika në kanë marrë telefon. Se ndjekin emision, në shikojnë orën, në shikojnë që duen do të shikojnë emisionën, në realizojnë punimet, edhe unë atë ju them, bënd një foto, një video, në dërgonë këtë emisionin tuaj, dhe unë do juftoj që të vinë dhe ju këtu në emision, të jemi pjesë e këti emisionin dhe ju. Ta keni kujtim, kur tritin, do thonë, atë video në kam bërë kur isha me qëgjë piktorin. Isha i vogël, si kam qenë, si jam bërë tashit, do se kështu kam qenë unë i vogël. Kur shoh vetë një fotografi ose në një video që kam të vjetra kur shikoj në një film se kam pas një film kur isha i vogël, që nuk e tregoj se kush film është, e them çisi kam qenë unë i vogël ta. Kjo është një kujtim shumë i bukur dhe kanë gjithë fëmijët, kur mbaron emisioni e kanë eruen atë video kur të rriten e kanë. Po. E them sa i bukur kam qenë ato pse. Apo jo. Po. Atë do të them miru pafshin gjithë fëmijët. Miru pafshin të gjithë. Miru pafshin emisionin e ardhshëm. Miru pafshin.